Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Kallxo Përnime. Kryeministri Albin Kurtit në një deklaratë në mbledhjen e qeverisë tha se vendi jon vazhdon me qenë në rrezik. Ai tha se lirimi i Millan Radoiçiqit 24 orë pas arrestimit është sinjal për rigrupim. Secili mund të jetë rigrupimi edhe veprimi i radhës në veriun e vendit, këto ende nuk i dim. Ajo çka dim është se në atë zonë qeveria ka paralajmëruar që do e ndërprej pagesën e rrymës, ndërsa ende nuk e kemi të qartë situatën se si do e trajtojmë çështjen e zgjedhjeve apo jo të kryetarëve të komunave. A do të kemi atje zgjedhje të reja? A mundet me mbajt referendumin kohën e këtyne sulmeve pas sulmeve të Millanit, apo tani kemi ndryshim të gjendjes në teren? Këto do i diskutojmë me Ministrin e Pushtetit Lokal, Elbert Krasniqin. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Përpos ngjarjeve për Millanin dhe veriun e Kosovës, bota gjatë kësaj jave është trondit nga ngjarjet në Izrael e Palestinë. Në zonën ku po zhvillohen luftime është kolegja jon Dragana Nikoliq Solomon, që është hebreje dhe është kryetare e bordit të Birnit. Edhe në pjesën e dytë të këtij emisioni do të flasim me Draganën nga Tel Avivi për ngjarjet që janë duke u zhvillu atje. Po kthehemi te Kosova. Elbert, mirëmbrëma, masi jemi tek Izraeli, kisha dashur me të pyet sulmi terrorist atje ndodhi vetëm 2 javë pas sulmit në Kosovë, edhe atje në vikend. Janë disa elemente të ngjashme përfshirë që ky fakti që po ndodh befasishëm. A shen ai plan pak më të madh për me e shpërnda atë luftën që nis me iniciativën e Rusisë në invazionin e Rusisë në Ukrainë? A shen ai plan më të madh me u shpërnda kjo në botë, në venet ku janë në risk për konflikt? Po tashmë është e kuptueshme që sado që ka hapësirë për zona të nxehta, ato do të shfrytëzohen në mënyrë që vëmendja të mos jetë gjithmonë vetëm në Ukrainë. Fatkeqësisht edhe në vendin tonë është një prej atyre zonave të nxehta, po në përgjithësi Ballkanit të përfshirë dhe Bosnën, ku ka hapësirë edhe nëse lejohet edhe shfrytëzohet në mënyrë që fokusi mos jetë vetëm në Ukrainë. Edhe situata e fundit edhe në vendin tonë është drejt për drejt në atë drejtim. Në vazhdimsi kemi pa elemente të Rusisë këtu, edhe besoj që ne duhet të vazhdojmë të jemi të kujdesshëm si Republikë. Është folën publik për teknika që janë përdorur në veri të Kosovës që janë të ngjashme me ato që janë përdorur edhe në Krime. A keni vrejt ju këtë si qeveri? Po, ne kemi paralajmëruar këtë kohën edhe në ndërlidhjen edhe në taktikë. Mirë po edhe ajo që ka po ndodhë në Ukrainë me luftën që ka ndodhë në Kosovë, të thotë edhe dhunimet, edhe vrasjet, edhe masakret, që është një metodë që tashmë është e njoftun. Kur ne vazhdojshim të ndërlidhshim veriun e vendit tonë me mundësinë që elemente ruse janë aty, jo gjithmonë edhe u pranojke mirë dhe drejt. Nëse kujtohemi... Njerëz kanë menu që pe egzagerojnë. Pak më shumë se sa po egzagerojnë. Ju kujtohet edhe data kur i dërguam kryetarët në zyre, edhe pse do të ndalim flasim pak më vonë për këtë temë. Një ndër shenjat që ishte prezente aty ishte edhe zëhi i famshëm, kështu që ndërlidhja është më shumë se sa evidente. Mirë, tash kryeministri po thotë që grupi po rigrupohet, që grupi Millanit po rigrupohet. Çfarë informata keni lidhur me këtë? Çka mendoni që ka ndodhur? A pret një probleme të reja? Po, kryeministri dje në fjalën e tij hyrëse në takimin e qeverisë paralajmëroi mundësinë që mund të inskenohen situata ku fajsohet Republika e Kosovës, ku fajsohen organet e sigurisë të vendit tonë, edhe kërkoi që të jemi të vëmendshëm. Në të njëjtën kohë tregoi që jemi të vëmendshëm për këto situata edhe si politikë edhe si qeveri, mirë po bën thirrje gjithashtu qytetarëve, në veçanti qytetarëve serb, që të bashkëpunojnë me organet e rendit nëse vrejnë situata të pazakonshme në lokalitetet e tyre. Këtë unë edhe e diskutoj edhe me serbët lokal kudo që ka mundësinë
ti takoj edhe në jug të vendit tonë edhe në veri të vendit tonë, do të thotë ka elemente në vazhdimësi që mund të shfrytëzohen nga Serbia që të krijoj trazira, të krijoj situata ku do të fajsohen organet e sigurisë tonë për rastet e ndryshme ndërhetnike. Kjo është metodë e njoftun. Ne nuk mund të harrojmë asnjëherë pandën e pej, edhe pandat të tilla mund të kemi dikun tjetër nëse ka hapësirë të organizohen. Mirë, këtë çështje që po i flasim mund me qenë kompetencë e ministrit punëve të brendshme, sepse ju jeni ministër i pushtetit lokal, po megjithatë duke e marrë parasysh që pushteti lokal e ka për detyrë sigurinë publike, edhe që ju jeni informuar dhe involvuar, po ju pyes juve se çka i keni udhëzu kryetarët e komunave në veri për këtë situatë që po e presni me vazhdu me qenë e rëndë situatën e sigurisë, çka është duke u ndërmarrë në terren për çaq sa ju mundeni na tregu neve. Po vajtohem që kjo është temë për ministrin, kolegun tim Xhelalin. Unë çka më thënë është që policia e Kosovës, e di nga kryetarët e komunave, është në vazhdimësi në kontakt me të gjithë kryetarët e komunave. Sidomos në veri të vendit tonë, edhe çkado që ata e vlerësojnë që duhet të kemë parasysh kryetarët edhe i informojnë. Mirë, po du tash më kthy te sulmi i Banskës, ku ke qenë atë ditë? Kur ka ndodhur sulmi, kam qenë në shtëpi, sigurisht për shkak se po flasim për situatën prej orës 2 të mëngjesit, edhe unë isha në shtëpi. Mëngjes herët kom kuptu prej ministrit Svesla për rastin edhe për viktimen, policin edhe për plagosin e policit tjetër. Pastaj gjatë ditës kam shku dhe jam taku me kryetarin e Mitrovicisë së Veriut në Zyre të ai. Qatë ditë me njerë? Po, në ora 10 që kam qenë të Erdeni në Zyre dhe pastaj kam telefonu përmes policisë Kosovës edhe me kryetarin e Leposavicit për shkak se ishte në një situatë më ndryshe se sa të tjerët, edhe sidomos me kryetarin e Zveçanit. Pse më ndryshe se të tjerët, shpjegoj? Për arsyeën se ai ishte në Zyre, edhe këtë tjerët nuk ishin në Zyre në momentin kur ka ndodhur sulmi. Pastaj kam biseduar edhe me kryetarin e komunës Zveçanit dhe kështu me radhë me atë të Zubin Potokut, me kuptu se si është situata edhe çka mundemi me bën në këtë rrafshin që unë jem përgjegjës për kryetarin. E kur foleti me ta, kam pas ata informacione? Ky Zveçani të Leposavicit pasi është në komunën e tyre është ndodhur komunën e Zveçanit, po ajo është zona mes njerëz dhe tjetrës. Leposavicit. A kishin informacione? Po, sigurisht patën informacione për viktimen, policin, bujaku dhe për aksionin që është ende në zhvillim e sipër. Çka po ndodh me komunitetin atje, sipas asaj që po e dini, a janë të i shkëput lidhjet me Radoiçiqin, a vazhdojnë me përkrah, a keni informata prej terrenit, ndoshta prej kryetarëve të juaj, apo janë të lidhur ata asesi me popullatën kur qysh se janë shqiptarë e popullata serbe? Unë mund me nda pak me juve këtu në emision qasjen edhe timën, edhe të ministrisë tonë, po edhe prezencës tonë si institucione shtetërore në veri të vendit nga koha kur jam në fillim të mandatit si ministër dhe tash. Në kohën kur kemi pas kryetarët sërbë në ato zyra, unë kam tentu në vazhdimësi të kontaktoj me ta. Kam tentu që të mbështes edhe projekte kapitale për komunitetin sërb në veri të vendit. Edhe ka raste kur edhe kemi jep mbështetje financiare, të cilën mandej edhe nuk kanë arrit ta e implementojmë për shkak se ne kemi pas rregulla strikte se si duhet të implementohet projekti i cili financohet nga Ministria e Pushtetit Lokal. Në vazhdimësi kam tentuar të shkoj në ato komuna. Në vazhdimësi kam tentuar që me kryetarët që jam në terren të kuptoj drejt për drejt edhe prej terrenit, prej qytetarëve se cila është situata aty, në cilat janë kërkesat e tyre. Mirë, po kjo ka qenë një mision i pamundur. Sa herë unë kam kërku prej tyre të takohem, ata janë përgjigjë se unë mund vi në Prishtinë, takohem me juve në Prishtinë, mirë po në komunë nuk mund të takoj për shkak se
kam presion prej strukturave të Serbisë. Katër ish kryetar të strukturave që ata janë strukturave Serbisë kanë thonë që shtu Elbert. Ata vetë i kanë taku që të në strukturave dhe vetë kanë pranu që në kompresiona? Absolutisht po. Absolutisht po. Pastaj situata... Qysh njeri ja pranon Elbertit të ministrit të Albin Kurtit që kanë presion për strukturave të Serbisë? Shembull, në vitin 2021 na kena financu projekte, dhe në nënshkrimin e këtyre projekteve unë kam planifiku memorandume të nënshkruajnë e objektet e komunave. Ata kanë preferuar gjithë që të vinë në ministrit. Dhe është një fakt i pamohshëm, dhe aty, po edhe në telefonatat e tjera që unë kam pas, me ta kanë tregu hapun për presionin që kanë prej Beogradit për të takuar me ministrat e qeverisë. E ti s'ki qenë qaq me një madhe i naqor me thonë për ju kurzoj, ko me ardha atje? Unë kam shku atje, po pata. Pata. Unë kam shku atje në vazhdimsi, po pata. Për mos me i qitë në situatë. Sigurisht që nuk kam dasht ti vendos një situatë ku ata mund të kenë probleme. Unë kam vazhdu ti vizitoj lokalitetet ku jetojnë komunitetet e tjera. Tash po i të lejnë pyetjes teme. E tash. Në situatën që po flas. Mastrijave për i Banskës. A kemi indikacione që populata që po i shkputen lidhjen e Millanit, lidhjes e Millanit, hajde situatë që na kishim pas qef me qenë qashtu, apo po ja bojmë qefin vetë se dhe lidhjet e tia me strukturat e tia në veri, vazhdojnë me qenë, rikuperohen, sepse ai është me gjithate për shpis në liri, me telefona mund është me kontrolu senen. Cila është? Është e pamundën që të përgjigjem në këtë pyetje me po ose jo. Çka du të shtoj është se tash në situatën kur nuk kemi këta kryetarë sërbë në zyre dhe njëkohësisht kryetarë të strukturave paralele të Serbisë në Kosovë. Unë kam arrit që me ministrin e komuniteteve dhe kthimit të kemi edhe vizita tek familjet e ndryshme në veri të vendit. Për shembull, para 2 muaj unë isha në një vizitë në Leposavic, ku pas vizitave në infrastrukturën sportive të Leposavicit, një projekt i filluar në vitin 2018 dhe më herët asnjëri përfunduar. A din serbisht ta më me të pyet? Po. Do me thonë? Me drejtorin, me drejtorin e komunës Mitrovicit të Leposavicit për kulturën dhe sport, ishim në ato vizita, po pastaj ishim edhe në familje... Pa i drejtori është sërb a shqiptar? Sërb. Ishim edhe në vizitë tek familjet të ndryshme cilët kanë interes të bashkëpunojnë me qeverinë, kanë interes të bashkëpunojnë me komunën dhe cilët kanë kërkesa dhe pikje familje, pra po thu, isha në familje. Familjet përkatësisë serbe, se kjo? Absolutisht po. Isha brenda familjes me... Edhe sutos që në ata me të prit tyre? Jo. Qysh e mrive qëta? Po, ishim në koordinim me ministrin e komuniteteve dhe kthim, zëvendës ministrin e tij, cili është nga komuniteti lokal aty. Tash, kur ne flasim... Qaj që është arestu, a këshilltari ti është arestu? është arestu drejtori i komunës e Leposavicit. Drejtori i komunës? Unë isha me zëvendës ministrin. Po, liru. Ka pas dhe ditë. Faktikisht ka pas dhe ditë. Arestu pas qaj vizitet ju atja? Po. Të me thonë, Elbert, fatkeqësisht po të fajsoj, veç njerëz janë të pagu me arestime për shkak se po kooperojnë me qeverinë e Kosovës. Po, kjo është presioni që secili që bashkëpunon me institucionet e vendit tonë e ka. Është arestuar në Serbi, veç ta theksojnë, është majtën 10 ditë për një brisk që e ka pas në Kerë. Po, ky person i arrestuar drejtori është edhe i biri i zëvendës ministrit për kthim dhe komunitete, kështu që i nati me të është shumë fish me i madh se sa me një person tjetër i cili bashkëpunon me institucionet tona. E çfarë familja i ka ndodhur diçka që i ke vizituar? Jo. Asaj familje si ka ndodhur më herët kanë pas një... A janë pishman që të kanë prit për shkak të asaj arestimi që ka ndodhur? Sa unë kam informacion, edhe këto informacione gjithmonë i bazoj tek komunikimi me ministrin Nenad, jo, ata presin prej institucioneve të vendit që t'i mbështesin, ata presin prej komunës që t'i mbështesin. Pas asaj vizitës është rrit edhe numri i personave të angazhuar nga komuniteti lokal në Leposavic në komunën e Leposavicit. Kryetari i Lulëzimit temi ka angazhuar mbi 25 persona me një kontratë mbi vepër ose në një definim tjetër ligjor, nuk e di saktë si është, po ka në vazhdimsi kontrata për shërbime. Ka në vazhdimsi persona nga komuniteti lokal serb, cilët janë të interesuar për normalitet dhe janë të interesuar për
bashkëpunim. Ata nuk kanë frikë nga institucionet e vendit, ata nuk kanë frikë nga policia e Kosovës. Frika atyne është tek këto grupe kriminale, të cilat tashmë u demaskuan me 24 Mirë, shtator. frika është prej grupeve kriminale, po prej prezencës gazetarëve sërbë që i kemi pasë në këtë studio, kolegëve tonë shoqërisë civile sërbë që punojnë në veri, njëna prej brengave të tëne, përveç presjoni nga Millani, grupi ti lista sërbe, është edhe prezenca e policisë speciale në veriun e vendit, gjë që me siguri ta kanë thënë edhe ty, ata njihen shumë të kontrollum për faktin që është prezent policia speciale të ata, gjë që nuk është prezente në Graçanis, nuk është prezente në Shtërpce. Çka i thuti atyne kur thojnë po na pengon kur qeveria e Kosovës po na çon policinë speciale, çashtu që po na thojnë neve në këtë. Jeta, unë muj me i kuptu, po njëkohësisht pres edhe mirë kuptim nga ata për shkak se bëhet një vlerësim i situatës sigurisë edhe kësaj prezencës. Rasti 24 shtatorit do të ishte krejt ndryshe, sigurisht se mos të ishte edhe këto njësi më speciale të policisë së vendit tonë në atë pjesë. Sigurisht se këto njësi do duhet të udhëtonin nga Prishtina ose dikun tjetër për neveritë e vendit, jemi shumë i bindur që situata në këtë moment, në këtë kohë kur ne e zhvillojmë këtë bisedë, do të ishte krejt më ndryshe. Unë e kuptoj që ata munden mos me e pëlqy këtë fakt, mirë po çka është shumë e sigurt është që policia e vendit tonë sillet në formë demokratike me qytetarët. Policia speciale nuk bën ndaljen e personave, po në policia rregullt. Në njëna për intervistave që kom zhvillu me një politikanin Bogdanović që ishte nga Leposaviqi, ish ministër i Kosovës 4 vjet gjatë kohës së Bajram Recepit, ai thëjke që nuk po di është Shqip policia kur po na nalin. Çka i thu aty në serbëve që presin që kjo e drejta në gjuhë me qenë njëra për drejtave që kur ta nalin një qytetar sërb, kur ta kontrollojnë edhe kur duhet me mush një formular për çka do, po thojnë, po na japin formularin shqip, s'po marrin vesh kur gjo dhe kjo ja u krijon një lloj paranoje. Ata po lypin sërbisht me ditë. Unë jam i bindun se secili formular që kanë institucionet e vendit tonë, cili do qoftaj, është në dy gjuhë. Kështu që mund me pas situatë kur ndonjë polic nuk flet gjuhën serbe, mirë po secili formular që dorëzohet nga secili institucion i mundshëm në Republikën e Kosovës është në dy gjuhë. Unë isha para pak kohë prapë në një vizitë tjetër me zërin si ministrin e infrastrukturës në veritë e vendit dhe rrugës për në Prishtinë u ndala në disa nga pikat ku janë policia e Kosovës dhe unë aty vrejta që pas policëve shqiptar dhe komuniteteve të tjera, thujesin e secilin patrull ose pik ishte edhe një polic i komunitetit sërb. A është e mundën, të marë parasysh që në shpejtësi, në mujtë e fundit, kritikat për Sveçlen kanë qenë pse s'pendron strukturën e policisë, sepse me një anë ka pas kritikat që e kitë korruptume qa strukturë të policisë. Në këtë presion publik, ai i ka ndru polis, i ka qu do polis për shembull, ka qu prej veneve që s'din sërbisht. Edhe kemi përfundu me polis që mund t'jenë ma pak të korruptum, por nuk din sërbisht. A mendon ti si Elbert Krasniqi, jo si Xhelar Sveçla, po që duhet në një komunitet ku shkon policia, polici si që din duhet me qenë edhe pjesë e komunitetit, ose polici e komunitetit, a duhet me ditë sërbisht nëse jetu tu e kontrollu teritorin e banu me sërbë. A menon që duhet me pas njerëz që flasin sërbisht? Kjo definitivisht nuk është pyetje që unë duhet me u përgjigj në pjesën e parë të pyetjes. Në pjesën e dytë a duhet, unë duhet me e përmend këtu datën 5 nëntor. Ditën kur 600 polic ose mbi 600 polic kanë jep dorëheqje në mënyrë që të krijojnë situatë të pasigurt në veritë e vendit. Edhe sigurisht që shteti u dashur të përgjigjet proporcionalisht kësaj situate, edhe të dërgoj policë të tjerë. Edhe unë çka du me vu në pa është që nga atëherë deri tash kemi 2 thirrje për rekrutimin e policëve nga rradhat e komuniteteve, ekskluzivisht nga rradhat e komuniteteve. Në rekrutimin e parë kemi pas pavarësisht 133 nga komunitetet, për cilëve mbi 50% të komunitetit sërb të cilët janë rekrutu për punën e tyre në stacionin e veriut.
Mirë po, ne kemi kuptu që në vazhdimësi ka edhe ndërhyrjet nga ata për shkak të presionit në vazhdimësi që bëjnë strukturat kriminale të Serbisë. Njëna për çështjeve tjera që na kanë përmena për emisione, përveç që kanë polici speciale, sërb kanë thonë që spitalet janë pa barna, nuk pëlejohen ndihmat, sepse nuk pëlejohen ndihmat nga Serbia. Çka kemi thonë për këto? Unë besoj që edhe kjo nuk qëndron, edhe tash nuk mund me e zbulu krejt pjesën për shkak se nuk është në ministrinë tonë, mirë po para pak kohë, një grup i ministrave të udhëhequr nga ministri i shëndetësisë. E kena pyet ministrinë e shëndetësisë, vetëm të kallzu ka thonë që çdo kërkesë ju kena përgjigj, çdo kërkesë. Absolutisht. Pas kësaj, ka ma pak që 5 ditë që ne si Republikës Kosovës ju kemi adresu edhe njëherë me një shkresë ku konfirmojmë që jemi këtu për t'i plotësuar të gjitha nevojat e tyre nga lista esenciale. Në anën tjetër, Banjska krejt këto pyetje që po t'i shtroj, kanë të bëjnë me popullatën atje, unë po t'i shtroj ty, e Banjska është komunën e Zveçanit, kryetar e ka Ilir Pecin, prej asaj që kompon media, që ky kryetari i Zveçanit Kosovës, Ilir Pecin nuk ka shku me vizitu Banjskën, a jam e sakt apo kiti informata tjera? Unë kam pa fotografi në rrjetet sociale të kryetarit Pecin e Banjska. Pas aksionit. Fotografi. A e dina ka shku, a jenë kontakt me që Ilir Pecin? Po, absolutisht. Unë po e konfirmoj që ka shku. Po thu që ka shku. Edhe a e presin Ilir Pecin në për familje sërbe, përshë a e lojnë me hi, veç po më intereso kështu, për kurizitet? është e pamundun ti di këtë detajet. Mirë, Ilir Pecin a ditë sërbisht? 38 kryetar, 38 agenda, jo. Zdenë sërbisht? Janë zdenë. Oke. Do me thonë s'ka qysh me folë në Po, komunitet. ka bashkëkontorët e ti, cilët edhe di. Me të pyet kështu, është bo tem, kush ka pas kontakt me Millan Radoiçiqin këto ditë, po më intereson, a ke pas ti kontakt me Radoiçiqin, pasi me gjithate a i ka menaxhu 10 komuna deri ta zhvuan, deri sa me dalën atë fotografi, armatozën, a i ka qenë njeri i rëndësishëm politikisht, me post zëvendës shefi listës sërbe. A ke pas kontakt me te? Jo, absolutisht. Heq kur. Qysh, pse jo, kur ti e njeri që munosh me krejt me folj, si e me një malë, munosh me këtë njerë që ka ndikim edhe me ndreq punat, edhe me prish, po jo me ndreq punë, me thonë. Me ndreq. Me ndreq. Jo, për shkak se ai nuk ka pas asë një funksion institucional në kohën kur unë jam ministër ose deputet. Ama ka pas partijak. Është jo relevant për një ministër me kontaktu me një nënkretar të cilës do parti politike. Kur ke fol, me kon ke fol? A ke fol me Rakiqin? Me Rakiqin sa ka qenë ministër, në kabinetin a, unë kam pas kontakte aq sa ke mujt me pas kontakte. Edhe a ka përmen Rakiqi që najher bashkë më interesant ta shkruaj këshyrim njeri... Tësë më sara, unë e ka marrë ministrin për Rakiqit. Po e ke marrë ministrin për Rakiqit, po Rakiqi mandej ka qenë kryetar komune, apo jo? Në kohën kur unë jam ministër, e ka qenë ministër, jo kryetar komune. Ministër. E në komunikim me Rakiqin, a ka përmen najher që duhet me vetë Milanin për këtë asaj? Jo, absolutisht. E masi që ka ndodhë që ke mbajnës kjo, a ke bona i lidhje lidhur me ate që të kanë thonë kryetarët e komunave me lidhë me qysh e kanë parapri që kjo mundet me ndodhë? A tu kanë qelë me fjallë tjera naj vizion për naj lidhje që se ki pa për para? Unë kam pas kontakte dhe vazhdoj me pas kontakte me personat që kanë pozitë zyrtare në shtetë. Nëse është kryetar komunës ka radhët e komunitetit serb, ministër, zëvendës ministër, e kështu me radhë. Në momentin kur këta kryetarët, ish kryetarët, janë ish kryetar, unë nuk kam pas asë një kontakt, kam pas veç pengesa për tyre. Sulmi i një ndër sulmet e orkestrume kundër eskortës kur unë isha në Leposaviq, ishte i organizum ekskluzivisht prej ish kryetarit Tadić, ish deputetit Simić, për shkak se ata ishin kritikuan aty. Edhe ata ishin personat cilët zhvillishin komunikime me KFOR-in që bëjnë presion për largimin tim nga objekti. E ti me qita Simić, a ki pas kontakt para se me ndodhë? Po, para se me ndodhë, jo para se me ndodhë, para se me ndodhë ndërheqje. Kur ka qenë deputet në Kovend, pa e ka qenë deputet në Kovendin e Kosovës. Unë kam taku në vazhdimësi Simićin, me qëllim që të bindi që lista serbe në Kovendin e Kosovës ta votoj ligjin për veçëvërisë lokale, plotësim ndryshimin ligjit për veçëvërisë lokale. Kam bë shkresë
në të cilën i kam përmbledh propozimet për ndryshim, kam jap garancionet që këto në asnjë variacion nuk e minojnë të drejtat e komuniteteve të para në ligjin për veçërisë lokale, përkundrazi po i avancojmë ato. Po du tash me fol pak për zgjedhjet të veri, cila është diagnoza jote pse Serb nuk kanë marrë pjesë në zgjedhje? 5 nëntori, dita kur ata largohen nga institucionet, fillon për me ndru edhe taktiken e Serbëve lokal, të orkestruar prej Serbisë, po edhe Serbisë mbi ta në vendin tonë. Ne, si institucione, kemi vëtë gjithën që është e mundur që zgjedhjet të mbahen. Me 14 nëntor në shpallë zgjedhjet e reja të vitit 2022. Me 10 dhjetor shtyhen zgjedhjet e reja. Shtyhen zgjedhjet e reja pas një kërkesë në vazhdimsi që pas pak kohë do të krijohen kushte për mbajtjen e zgjedhjeve. Edhe unë në një moment kam besuar që kjo ka qenë veprim i mirë për shkak se pas kësaj patëm marrëveshjen e Brukselit dhe aneks marrëveshjen për implementimin e marrëveshjes së Brukselit të Ohrit, e cila faktikisht u pranu edhe nga Beogradi zyrtar, edhe pse nuk pranoi të afirmos, edhe ishte në kohën kur në prill ishin proceset e parapregaditjeve për zgjedhjet lokale në veri të vendit. Kërkesa e Quintit e bërë me 17 mars që KQZ vazhdoi edhe pa kohë afatin për regjistrimin e partive politike, ishte momenti kur kuptova edhe unë sigur se cili qytetar në këtë vend dhe përfaqësues i institucioneve që faktikisht këta nuk janë të interesuar për të marrë pjesë në zgjedhje dhe këtë çka kemi pa nga aty është presioni. Tërheqja e Jablanovićit nga gara për Leposaveç e kështu me radhë. Do thotë zgjedhjet u mbajtën me një përqindje shumë vogël të qytetarëve të cilët ju përgjigjen për shkak se presioni i Serbisë i drejt për drejt në ta për mos pjesëmarrje ishte shumë i madh, edhe zgjedhjet prodhuan 4 kryetarë të cilët legitimitetin e kanë të vogël, mirë po legalitetin e kanë të plotë. Mirë po, jemi ku jemi tash, edhe është hartu një draft për një rregullore për peticionet nëse duhet mu bo zgjedhjet e reja, kur ka më nis me u zbatu që ky draft edhe ti si Elbert Krasniqi, a kina i propozim qysh me dalë për kësaj situate të krijume, ku kemi kryetar të tillë shqiptar, nuk kemi pjesëmarrjen e serbëve të mjaftueshme, Bashkia Ndërkombëtare po i kërkon Kosovës me e pa në mënyrë qysh riorganizohen zgjedhjet, a kem ti ndaj propozim qysh me dalë për kësaj situate? Po ne patëm një propozim, edhe na u angazhuam si institucionet vendit që ta mundsojmë këtë. Me peticion. Zgjedhja këtyre kryetarëve është kushtetues ligjor. Mirë dhe mirë. E kuptum. Tutje. U pajtum që përqindja e pjesëmarrjes i zbe legitimitetin e tyre edhe jemi për zgjedhjet e parakoshme. Mirë po, shtuarja në zgjedhjet e parakoshme duhet të ndodhë vetëm në metoda demokratike. Për shkak se edhe zgjedhja aty në... Po mund të ndodhë demokratike që njerëz ta kanë sugjeruar me dorëheqje. Ju keni thënë jo me dorëheqje. Kush është autoriteti që mundet me bind një kryetar komunës me jap dorëheqje? Hajde tash, nëse jo dorëheqje. Albin Kurtit mundet me bind. Ata e moj. Unë nuk besoj. Hajde, a kina i propozim? Po propozimi është peticioni. Okej. Me një gusht në kohën kur është vlugi i pushimeve, ministria jonë u angazhu me kërkesë të qeverisë që të hapë rrugë që mund të organizohen zgjedhjet e parakoshme nëpërmjet peticionit. Ligji për veçërisë lokale parashef formën se kur dhe si një kryetar mund ta humbë mandatin ose largohet nga zyrja. Një ndër ato metoda është edhe kërkesa e qytetarëve për largimin e kryetarit me anë të peticionit. Mirë po, me ligjin aktual për veçërisë lokale nuk ishte baza e mjaftueshme procedurale e cila e specifikon këtë procedurë. Ne e bëm këtë. Çka specifikon çaj draft? Drafti, faktikisht udhëzimi administrativ tash hap rrugë që qytetarët e Republikës Kosovës në 38 komuna të Republikës Kosovës mund të iniciojnë. Po çaj udhëzim administrativ si mirë Elbert, a është në funksion a halos? Është në funksion. Nga një shtatori kur unë kam nënshkruar ka hyrë në gazetën zyrtare, secili qytetar mundet me inicu kërkesën për largimin e sa veta duhet me nënshkruar peticion? Ligji për veçërisë lokale në 172 e përcakton që duhet qytetarët të mbledhin 20% të trupës votuese të një komunës specifike. Ajo trup votuese mas pari,
mos haro që ajo trup votuese s'ka pas cenzus që 100 vjetë, mos tam 100, po një kohë gjatë s'ka pas. Unë e që 30 vjetë që më ka ra me monitoru zgjedhje, se kom fillu me monitoru zgjedhje qyshën kohën e Miloševiqit 97 kur pat ardhë misioni OSBE-s, ato zgjedhje gjithmonë historikisht që 3 dekada në komunitetin sërb vidhen. Do me thonë, na nuk e kemi të sigur sa populacion, na e kemi një sistem zgjedhor në për komunitetin sërb, sidomos që me një mos të më thes mil, me do dru i blem votat mes tjerash, unë i kom po s'po thom veç prej fjalëve njerëzve, do me thonë, jetu e kërku një sen 20% të trupës votuese që është, adin është pikpytje sa është 20%. Jo, nuk është pikpytje shumë e saktë. Do thotë, kur qytetarët mbledhen, organizohen për mbledhjen e nënshkrimeve, mund ta kërkojnë nga KCZ edhe listën e votuesve. Ajo listë e votuese është jo legjitime. Neve kena pas këtu. Ato organizohen jeta zgjedhjes. Përfaqësues politik kena pas që thojnë mbi 100% është e fryme lista. Është e fryme lista. Nuk janë pastru listat në për komunat sërbe. Nuk janë pastru. A me pyete se cila është rruga? Rruga është peticioni. Për shembull konkret Lepo Saviqi. Po një pjesë e votuesve jetojnë në Serbi. Janë 12.000 votues. Është legjitime kudo që jetojnë. Nëse ata kanë letër njoftim të Republikës Kosovës dhe kanë edhe adresë në Republikën e Kosovës, ata kanë të drejtë vote. Lepo Saviqi shumë i njeh në për Serbi. Kjo nuk është detyre as e imja, as e jona. E jona është që ne me hap rrugë. Ne me hap rrugë për zgjedhje. Po jetu hap rrugë që e din që së mbohet. Në farë mënyre jetu hap rrugë me letra, po unë e din që së mbohen 20%. Pse nuk mund më bëj nga 12.000 20%, 2.400 nënshkrime për me inicu votimin për kryetar të komunës, largimin e tij nga zyra ose jo. Sepse nuk janë votues që aktualisht jetojnë. A e din sa është pjesëmarrja e serbëve lokal në 3 parzgjedhjet e fundit nga 65 deri në 95%. Do me thonë, ne nuk po kontestojmë asgjë. Sa prej tyne jetojnë aty, sa prej tyne me post votojnë, edhe vinë me autobusa. A e ki qëto informata? Sa prej tyne votojnë me post? Nuk i kam këto informata, po këto informata sigurohen shumë lehtë. Udhëzimi administrativ. Po veç, a i shkon mirë mi pas qëto informata para se me vendos që të 20%. Me ditë sa votojnë me post. Nuk mundem na me vendos 20%. 20% është i vendosën në ligjin për veçërisë lokale. Unë e po të kuptoj ty, se nas duhet mi abot qefin, s'po thëm me privilegju, me një anë tjetër me privilegju një minoritet si sërbët edhe mi au dhonë kejtë mundësit edhe mi au përshtat atyne dhe jetës tyne, në anën tjetër pedi që së është ashtu, po presionin Kosovën, është shumë i madhë për na me këqyr, si me thonë, me këqyr me audhon një opcion që është ma i leti, ma demokratiki për neve, po së është ma i leti për ata. Unë këtë e këshof nga prizma tjetër. Kemi kërkesën e Bratislavës për deeskalim, ku një ndër veprimet është edhe zvogëlimi i policisë Kosovës në objektet e komunave, edhe kjo ka ndodhur pas vlerësimit të situatës sigurisë nga policia Kosovës dhe KFOR-i 2 nga 25. Në anën tjetër, si qeveri, jemi angazhu në një muj shumë intenziv që ta prodhojmë një udhëzim administrativ i cili parashek këtë procedurën se si duhet me shku deri te zgjedhjet e parakoshme në cilën do komunë, e në këtë rast për këtë procedura ajo pajtu të hujt me këtë procedurë? Pjesëmarrja e tyre ka qenë e drejt për drejt, edhe pse ka qenë një muj, ne kemi bërë punë shumë intenzive, janë marrë 3 takimet e para, është bën një draft punus, kam taku përfaqësues të ambasadave të Quintit në Kosovë. E kam da punën e grupit punues me ta. I kam kërkuar që të marrin pjesë në takimin e radhës planifikuar nga pas atij takimit. Kam kërkuar që të dërgojnë propozimet e tyre. Janë kanalizuar në 2 drejtime propozimet, një ka ardhur nga BE dhe një nga OSB, edhe mbi 80% e propozimeve të tyre janë inkorporu në udhëzimin administrativ. Do me thonë, në veç diçka, kanë dhonë, qëto deshta me ditë, a kanë dhonë propozime? Kanë dhonë propozime.
Cilët prej tyre kanë dhënë përafërsisht, a din ambasadat që kanë dhënë propozime? Po, unë po them që janë koordinu, nuk kanë pru se të ambasadë propozimet e tyre. Përmes kujt i kanë qenë OSBE-s? OSBE-s dhe Zyrës së Bashkimit Evropian. OSBE dhe Zyra e Bashkimit Evropian ka pas edhe ekspertë dedikuar për grupin punues në mbështetje të grupit punues. Me një shtator kam lëshuar udhëzimin administrativ. Udhëzimi administrativ është valid. Komunat e veriut dhe se cila komunë tjetër. Çka ka ndruar çat, a bën vetëm kallëzon çat draft? Çka ka ndruar prej çuçi kemi pas ligjin përpara? Nuk mundem na me udhëzim administrativ me ndru ligjin. Mirë. Na vetëm mundem me i specifiku çka kanë specifiku? Çka kanë se si duhet të organizohet peticioni, çka duhet të përmbajë peticioni, sa është koha e mbledhjes së nënshkrimeve, se si mundet me u jap kohë shtesë, si KQZ-ja pastaj i verifikon nënshkrimet, çka nëse mungojnë disa nënshkrimet dhe ju kërkohet shtesë përcaktimi i votimit. Dhe pas këtij momentit vjen koha kur hyn në fuqi ligji për zgjedhjet edhe nga aty gjithçka është e qartë. Në rast që mrim deri te organizimi i zgjedhjeve të reja, a mendon që kanë me pas probleme prapë? Çfarë kuptimi problemi? Problemin e participimit të serbëve. Edhe atë çka e pomna. Kush garanton Jeta që nëse kryetarët aktual japin ndërheqje nga vullneti i tyre individual, secili thotë unë do më jap ndërheqje? Kush garanton që serbët mundën me marr pjesë në zgjedhje? Peticioni është forma ma demokratike. Kjo është lojë në cilën na po dojmë me bo maksimumin që topi mos me met Kosovës. Po pajtohem që gjithçka, edhe mu hek masat apo sanksionin ndaj Kosovës. Që kjo është loja që po pajtohem që duhet me lujë. Peticioni është shembulli më i mirë që aty ka vullnet për zgjedhje. Po, veç peticioni është shembull, Elbert, që nuk pe e bind Komisioni Evropian mja hek masat Kosovës. Unë s'po thëmë që është i drejt, po nuk pe bind. Unë veç po thëmë që ka muj me bu. Cilat solta mi bu, që mi hek qëto. Leot lutem të kthehem edhe një hap mbrapa. Përmenda dy veprime të ndërmarra nga qeveria e Kosovës pas takimit e Bratislavës. Deeskalimi me anë të zvogëlimit numrit të policisë edhe hapja e rrugës së zgjedhjeve parakoshme. Çfarë bëri Serbia në ndërkohë? Organizoi 24 shtatorin. Edhe BE edhe të gjithë të tjerët duhen këtë ta kemë parasysh. Duhet këtë mos ta nënvlerësojnë. Kosova angazhohet për deeskalim me veprime konkrete, e zvogëlon numrin e policëve, thotë se situata është e qetë, hap rrugë për zgjedhjet e parakoshme, Serbia të organizon sulme terroriste në vendin tonë me qëllim të aneksimit të veriut. Do të thonë, kjo është një fakt. Mbi këtë nuk mundemi me largu shikimin. Okej. Po du pakës me fol për mendimin tën, kallëzoma njerë për 4 kryetarët e komunave, cili mendon që më i miri që të në veri? Është e pamundun tash në këtë moment. Me u përgjithë si për fëmija. Me u përgjithë. A bon veç me të pyet ju kanë bo, s'po thojmë cili o më i miri, po shkojmë të cili o më i durushmi. 137 dit ju kanë bo luzim e temit, që pi bjen gati 5 muj pa dal prej zyrës, situatë e jashtëzakonshme. Çka të bua njeri? Apo mundet... Qëndres. Apo mundet? Po, absolutisht. Po? Qëndres. Unë besoj që... A kam jallë shumë marmalada në erë? Këtë e pysim kur realizojmë intervistën bashkë me... Pse a din me folja ja, se se kena nizu? Absolutisht, po. Unë besoj që na duhet të gjithë, ju vetëm ne që jemi pjesë e institucioneve, po edhe qytetarët e vendit, ta vlerësojmë qëndresën e lullëzimit. Për shkak se atje nuk po qëndron, për shkak se ka vendos me kalu kohën në një objekt caktuar të zyrës, atje po qëndron për interesin e Republikës. A moj me të pyet pro, a është vendimi partisë që ai mos me dalë media, se që 5 muaj s'ja kena një zonin? A është vendimi partisë, a qysh? Mundesh me pyet vetëvendosje për këtë. E kena pyet vetëvendosja, po thotë së koha, që sa po lypim intervistën ta. Pse së koha? As dhe me folja, qa o puna? Jo, më besoj që a i din me folë dhe me folë shumë mirë, edhe më besoj që intervistën kurdo që realizojnë me ta, keni marrë këtë pak me ndo se ti për ta kanë, diçka me ndo, më falë që po të kështu të po të bo, po kërkoj për te, mu bo zëdhën si ti, po është kurios publiku me ditë për çka e ka marrë malli, për shemë, lëzim e temë. Unë preferoj për me mbet në këtë petkun e ministrit, unë e takoj në vazhdimësi lëzimin edhe
Që shkojetan ditë është detyre jote edhe me u brengosa është mirë njeri? Diskutojmë për politikë, diskutojmë për punët e komunës dhe kërkesën, po. Se ka po familjen që 5 mujtë? Nuk... A pishkon familja atje? Unë nuk preferoj me e zbulu asnjë nga detajet, mirë po do t'vjen koha kur Lulzimi do t'i tregoj të gjitha vetë. Mirë, a bën pra anën që jo private, anën zyrtare, me ditë, a po mundet me bon naj audit të projekteve që janë realizuar në komunë të kalumën, sepse me qatë komunë kur na s'kemi mujt me marë mbikëqyrjen, s'kena mujt me mbikëqyrë si komuna tjera, në stilin e qysh po harxhon paret, a ka mujt me i këshyr dokumentet edhe me i hiq audit? Auditim të mbrëmshëm nuk ka bo. I ka hap letrat edhe të gjitha institucionet relevante që duhet mi pas qasjen e ato dokumente tashmë i kanë, edhe unë besoj që kjo situatë pastaj do të krijoj një pasqyrje shumë të qartë edhe për keqpërdorimet në vazhdimsi që i kanë bërë kryetarët e këtyre komunave në të kaluara me buxhetin publik. Ai ka dërgu letrat e auditori jashtëm ajo, auditori zyrtari, ZKA-ja, Zyra Kombëtare e Auditimit. A ka qasje? Nuk e di këtë detaj, nuk e di nëse Lulzimi ka bo kërkesë për auditim, po këtë e di saktë që ka bo zoti Erdin Atiq. Që ka qenë me punë veta, Lulzimi a ka mujt me dërgu në prokurorinë ai dosje? Se ka qenë kogja... Nuk kam informacion. S'ki informacion. Mirë, e këta 4 tjerët, Elbert, që e kanë pak mundësin ma të lirë, a kanë mujt me dërgu në ai dosje në prokuroria, Eden? Unë për me u përgjigjë se çfarë po bëjnë këta kryetar, shembulli më i miri është zoti Atiq, kryetari i komunës së Mitrovicës veriut, i cili çka tu bëu Erdin Atiqi? Ka në vazhdimsi mundësi të punojë edhe të angazhohet në të mirën e komunitetit. Në një ka bën një ekip të tij shumë etnik, të përfaqësuar nga këtë etnitë që jetojnë në Mitrovicën e veriut. Në anën tjetër ka hap komunën për qytetarët. Qytetarët serb aty drejtohen nga informacionet që unë kam, nga takimet që i kam pas kohë edhe me Erdin, edhe për kërkesa specifike, rregullimi i jashtësorëve, rregullimi i rrugëve, rregullimi i ndriçimit publik. Do të thotë shembulli më i mirë se si do të mund edhe kryetari i Zveçanit, Zubin Potokut dhe Lepo Saviqit të kryej punë, ishte po të ishte në situatë sikur që është Erdeni. Aty kemi një situatë edhe të sigurisë më të mirë, edhe një situatë ku institucionet e vendit kontrollojnë më shumë gjithçka në atë pjesë, edhe kjo i mundson që Erdeni të ketë punë më të lehtë. Mirë, po du me dalë të një pjesë tjetër e raporteve t'juja, që nuk po duket raporteve t'juja të vetëvendosjes ndaj kryetarit komunës, që nuk po duhet qaq fer e civilizuese qysh e prezentove deri tash qasje ndaj kryetarëve të komunave tjera, ajo është raporti me komunën e Prishtinës. Qysh është e mundun që kryeministri Albin Kurti në Podujev shkon disa herë e në komunë të Prishtinës asnjëherë. A menon ti që kjo është normale edhe fair? Këtë pyetje mundesh me drejtu tek kryeministri, tek zëdhënësit e kryeministrit. A muj me pyetje Elbert Krasniqi. A ka qenë ai herë në komunë të Prishtinës? Po, sigurisht. Okej. A ki qenë më shpesh komunat vetëvendosjes? Nuk mundem me thënë saktë se sa herë kam qenë në cilën komunë, po këtë mundem me siguru shumë shpesh. Mirë, ti si Elbert ki qenë komunë Prishtinës a? Ke shku me vizitu kryetarin komunë Prishtinës a? Po thu qështu? Kur ke qenë? Kam qenë takim tek kryetari në objektin e tij, kryetari i komunës Prishtinës ka qenë disa herë në zyrët tek unë, do të thotë vazhdimisht kurdo që kemi nevoja të koordinimit, ne edhe takomi. Okej, a duket normale? Mirë, e kemi pas edhe bashkë këtu në studio me juve për temën e Sanihillit, e kështu me radhë. Po apo duket që vetëvendosjes po i përsëritet një sen që ja kanë bo vetëvendosjes. 8 vjetë so ka qenë vetëvendosja në qeverisje të komunës që mos e nxef 8 vjetë, leta nxef 6 vjetë Shpend Ahmetin, o anku që Isa Mustafa e ka bloku. Në anën tjetër vetëvendosja po ja bën njëjtë. Unë nuk o mujt me paramenu që kam ja bo vetëvendosja njëjtë, pasi e ka pas hallin e njëjtë vetë që e ka bloku qendra. A menon që duhet me e te kalu qëtë formë të otomanizmit mënyrën që sillet një kryeministër me një komunë e cila nuk është e vetja, në diqysh të i dhonë sinjale që veç nëse jeti jemi, nëse jem parti teme, unë të marë seriozisht e takoj. Si jem parti teme,
s'bashkëpunoj me ty? Unë nuk pajtohem me këtë konstatim. Si ministri i Pushtetit lokal, në vazhdimsi përkujdesem në këtë raportin mes nivelit lokal dhe nivelit qendror. Unë e di që ka ankesa nga të dy anët. Edhe një pjesë e tyre mund të jenë edhe me bazë, një pjesë edhe më pak. Mirë, po ne kemi takimet e rregullta. Mbi 5 takimet e rregullta me kryetarët e komunave dhe kryeministrin, ministrin e financave dhe sipas kërkesave të kryetarëve edhe me ministrat e tjerë të linjës, organizojmë ku diskutojmë për këtë problematikat që ne i kemi. Na mund të mos pajtohemi për secilin. Mirë, po nga secili takim, me takimin tjetër. Taksapaguesit më të mëdhej janë në Prishtinë, po të pyes ka aspektit taksapaguesve. A është e vërtet që po i bllokoni edhe nuk po i përkrahni projektet e Prishtinës për shkak se përparim Roma, sojve të vendosjes. Unë kisha preferu... Unozën, për shembull. Kallxon për Unozën. Kisha preferu Jeta të diskutojmë për projekte specifike. Që Unozën. Edhe falënderes që e përmende... Unoza është një projekt i komunës së Prishtinës. Nga diskutimet e sipërfaqësore, për shkak se nuk kam hyrë në merit mirë, po kam qenë prezent edhe mes takimeve edhe jo formale, edhe me ministrin e financave edhe kryetarin Rama, kushton 350 milion euro. Kështu s'paku unë e kam pa një vlerësim. Këtë diskutim e bëm në momentin kur ishim në organizim, faktikisht jo në organizim, po në pritje të rezultatit për marrjen e të drejtës Kosova organizimin e lojrave mesdhetare. Lojrat mesdhetare 2030, buxheti për organizimin e tyre 250 milion euro. Unaza Prishtinës 350 milion euro. Kërkush nuk e ndal, mirë po, nëse një kryetar komune pret që qeveria e përmbush premtimin e tij elektoral, është gabim. Secili kryetar komune, kur hyn garë për komunën, e din se cili është buxheti. Mbi atë buxhet i bën planifikimet. Tash, 350 milion euro nuk është... Po unoza projekt për te Prishtinës? Është projekt për te Prishtinës, atë le të organizon, le të bën ai që dën me bë. Nëse duhet me organizu, me implementu qeveria, implementon qeveria, po nuk jena të fol për një shumë të mjetëve të cilën ti mundesh me marrë nga një kategori në kategorinë tjetër. Jena të fol për 350 milion euro. Mirë, hajde që kallxona pse ja u keni nal tyrat vetanake komunave. E fillut një herë nalë tyrat vetanake, u marrë vendimin në kuvend që me lshu prap, rikthimi këtyre mjeteve ndodhi që në korek. Pse nalët komunës, janë nalët komunat tyrat? Ligji parashe që tyrat vetanake mund të barten për një vitit në vitin tjetër. Është kriju praktika që disa komuna, faktikisht shumica absolute komunave, po janë 2-3 komunat të cilat kanë edhe kështu pjesëmarrje të dukshme në këtë 100 milionin e tyrave vetanake, është Prishtina edhe Prizreni, këto 2 komuna di që kanë vlerën më të madhe. Kem pas këtë diskutim, kem pas disa takime me kryetar. Njona pe PDK-s, Elbert, po shihet që po duket pes jashti, po duket edhe neve që po i dënoni pse janë... Nuk po flasim këtu për dënim. Ministrin e Koran, të lutem thirrën në emision ta shpjegon shumë qartë, e ka shpjegu edhe kur është bë amandamenti nga LDK-ja në Kuvendin e Kosovës. Në njërin anë akuzohet qeveria për mjete në llogari dhe kërkesë për kredi në anën tjetër, edhe asnjë nuk kalkulohet që këto mjete ishin mjetet e tyrave vetanake të komunave. Ministri mori një vendim, u sfiduaj vendim, mjetet janë të lira, asnjë njeri tyrat vetanake për me shku komunës. Pse po janë aq atë? Shumë në rregull. Komuna investon në rrugë. Ka projekte, komunat po thonë që ka projekte që janë nal sepse ju s'keni lënë me u shfrytzu që ato mjetet. Do me thonë... Cilat projekte? Projektet komunave, që janë konë planifikume. Cili projekt i planifikum, Jeta, është mirë për shkak të qytetarëve. As ju, as une, as kryetarët nuk munden me ta jep një... Plot projekt. Absolutisht, një projekt. Qëshmuj me ta dhanë. Qësh jo mëre në budget, jo në budget planifikum u bo. Projekti i planifikum, me mjetet planifikume, as njerë nuk është nalë. Jo, nalë se ka planifiku edhe me tyrave tanake, teki nalë. Unë po tam që jo. Po, unë po tam që po.
30, unë ti jap, ndoshta ti jap 20 kryetar fjala jote kundër 20 kryetarëve, që s'janë të vetëvendosur. Shumë në rregull. Çka bën ti kur ti jap unë 20 fjalën e 20 kryetarëve? Për secilin prej tyre unë mundona me ti thuaj Kur'an Murati vlen më shumë fjala e tij se 20 kryetarë. Për secilin prej tyre unë të jap përgjigjen sipas planifikimit, absolutisht. Po thu. Unë me të ardhmë me Kjo është detyra jam ja. Okej. Nëse jemi ankesa kryesore që ka qenë këtu, është që megjithatë këto probleme që po thu, mujnë në dialog me u zgjidh. Po na shtin të hujt me bë dialog me Vučićin, që është armik shumë i madh i Kosovës, a nuk ka dialog mes kryeministrit dhe kryetarit komunës. Shqiptar me shqiptar. Pse më se pranon në takim? Pse e di që më thu që duhet mu përgjegj Albin Kurtin këto. Qysh është e mundën që s'mujnë dy njerëz të partive ndryshme mu marrë vesh rreth këtyre projekteve madhore, e metet komunikacioni i ngarkum çështu që është në Prishtinë, pse se pret kryeministri Kurti për Paralajmërimet e gjithkon e pret. Unë jem dëshmitar i mbi 5 takimeve të ndryshme mes Paralajmërimeve dhe kryeministrit vetëm këtë vit. Dëshmitar me shumë tjera, po ata dy mu marrë vesh për punë, jo. Me i qaru që to, ka pas takime kur pas kryeministrit me Paralajmërimet ishte edhe ministrat e tjerë. Asni takim që dy vjesë o bo. Asni takim ata njëni me tjetërin. Nanën tjetër, po shkojmë tuti, a dipse, se sot është e premte me 13-in kena qëllu, edhe sot e kanë takimin, na kur po e gjirojmë këto është ma herës e ora 8, ata e kanë ora 1. Takimi i parë ka qëllu në ditën e baksuzit. Elbert, a ka me shku mira jo? A ka diçka të hajrit për qytetarët Prishtinës? Unë jemi bindur që takimi shkon mirë, të dy ditën e baksuzit. Kryeministrit dhe kryetarit takohen në vazhdimsi, unë kam qenë dëshmitar i disa takimeve mes tyre, shumë e rëndësishme takimet e rregullta që kemi me kryetarët e komunave edhe kryeministrin dhe kabinetin qeveritar për koordinim edhe për zgjidhje pragmatike të problemeve. Mirë po e shtoj këtu prapë. Unë jem në vazhdimsi në anën e kryetarëve. Nuk mundet asnjë kryetar me prit që premtimet elektorale të tij ja përmbush qeveria ose dikush tjetër. Kur hyn në garë, ka një buxhet përpara dhe ai është pjesa e tortës me cilin duhesh me vepru. Mirë. Zoti Krasniqi, unë po të lus me ardh prapë me fol për performancën e ministrisë, cilën e kam bërë plan me diskutu, po kaq kemi kohë për sot për shkak të aktualitetit Banjskës, u koncentruam aty, kisha pas që prapë me të ftu edhe me diskutu për ministrinë tënde. Falenderoj shumë, unë kam marrë në ditën e dytë që më ministrën të ju dhe kemi diskutu për planet, kështu që veç mundemi më këthim rapa. Du me nda dje ishte konferenca për media pas takimit të qeverisë, isha spashku me ministrin Rizvanolli, pa disa pyetje, po pyetja nga Kallxo ishte shumë specifike, pyetje për problematikën e website-it, edhe u gëzova kur ka edhe gazetar edhe interes për punët e ministrisë që janë në përditshmëri edhe jo vetëm këto temat politike. Faleminderit që përgjigjëm pyetje specifike të kallëzohet dje dhe që vjen gjithmonë një transparent. Kaq kishim me Elbert Krasniqin. Tani, ashtu që ushe paralajmërova, do të shkojmë në Zoom për intervistën që e kam zhvillu me Dragana Nikoliq Solomonin, e cila ndodhet në Tel Aviv dhe me cilën do të diskutojmë për situatën e krijuar në Izrael. Dragana Nikoliq Solomon, you are Jewish as well as a British Montenegrin citizen. You were visiting Tel Aviv when the Hamas attack happened. Tell me, how was it? Where were you at the very time? Which city and what happened? Jeta, përshëndetje nga Tel Avivi dhe dashuri për miqtë e mi, i veçanërisht familjes Berisha dhe Kurinja. I have to say that first because I have a lot of friends who are worried about me in Pristina. I'm fine. I woke up last Saturday at 6:30 when my cousin came into the room in Tel Aviv where we are staying, 40 minutes away from the kibbutzim, the kibbutz towns that were attacked from Hamas. She said to me, come immediately to the shelter. Yet I have to tell you that every Israeli house by law has a shelter room. It's called mamad. And the shelter room is specially built with the doors to stop the
chemical war. So we got up, I was in my pajamas, totally shocked, because just a couple of days ago, we were celebrating the wedding of my nephew. The day before we went for lunch. It's lovely weather. Tel Aviv has a lovely beach. It's a lovely, vibrant city. And suddenly, that happened. In the meantime, since that day, 1,000 people have been killed on both sides. 1,000 Israelis. 2,500 on both sides. Now 2,500 on both sides. There's people, there's Israelis who are still missing and kidnapped. 400,000 displaced Palestinians in Gaza, according to international aid organizations. What do you think is going to happen, Dragana, considering you are a person who's worked in Kosovo in international missions, you've worked in Ukraine. How do you see this evolving? First of all, Jeta, I just want to give you a little bit of information on civilians on both sides. Israeli television is showing the photos from Gaza. So we see that the bombing is extensive. It's almost like they want to raze it to the ground. It's a very small piece of land where 2 million Palestinians live. Half of them are children. They've been just warned today by the Israeli forces that the people living in the north of Gaza have to immediately, in the next 24 hours, move to the south, because there will be very serious military intervention. Hamas is telling them not to go and to stay where they are. They are cut off from electricity, water, and diesel. Here in Israel, the whole nation is in deep, deep trauma. Since the beginning of Israel, nobody can remember the massacre, the slaughter, the rape on this, at this scale. Amongst those 150 hostages, there are babies, 6-month-old babies. There are children who are 3 or 4 years old. They killed children. They raped women. They opened the bellies of the pregnant women and killed their babies. So this has been enabled by the total failure of the Israeli military and security, because, Hamas were left to rampant for 7 to 8 hours in this 20 kibbutzim that they took over. These are not people who are settlers in the West Bank. These kibbutzim were found in 1920s by people who wanted communities to deal with agriculture. They sit within 1967 Israeli border. So it's important to know that this is going on. I think that this will happen. I appreciate this as a Jewish person. You as well are speaking. Yes, you are speaking of the crimes against the Jewish population, but as well on the retributions happening in Gaza. So that's why I will push you further and ask you, is it in accordance with international law what Israel is doing in Gaza, cutting water, electricity and diesel, considering, Dragana, that Israel is a democratic country? It's in the middle of a region which is not so democratic, and as a democratic country, is it applying Geneva Conventions when it is responding in retaliation, in revenge against an entire civilian population? Cutting of the water electricity supplies will be stopped once the kidnapping citizens are returned back. Personally, my opinion is I forgot details of the international laws, and as you can appreciate, I don't have a means to study it right now. I do think that it is in the past when Israeli jets were bombing Gaza, Gazans were told in Arabic exactly which building at what time. Now the information is a little bit less because there is a military, huge-scale intervention going on. But I just want to ask you back, what can Israeli do?
What can Israel do after 1,200 people were murdered? 2,500 Hamas terrorists entered into Israel. Do you think it's impossible because we are not aware of logistics? Isn't it possible to go after Hamas without going after Palestinians, of whom there's a lot of them who don't support Hamas? Isn't it possible to go after Hamas and not the civilians? Unfortunately, I'm not sure about that because ever since Hamas got into power, and let me just tell you, there were no elections since 2006 in Gaza, since Hamas, terrorist organization Hamas, got into the power. So there were no, for all this time, they had no elections. They were receiving at least they received at least $1 billion of help from Qatar since 2012, for example. They could have used this money to improve universities, to build schools. Instead, they built a very sophisticated system of tunnel system that connected them with Egypt, that they used to smuggle arms to fight Israel. Hamas says in their charter that they want to create Islamic State at the borders of historic Palestine, and they are not, at all. They're very clear in their message that they want to kill Jewish people and they want to destroy the land of Israel. It's very clear. So it's a very difficult situation for Israeli army. How do you find Hamas, who are probably in these tunnels, in luxuriously built tunnels? By the way, the first thing that the Israeli army did was to actually bomb the Beverly Hills of Gaza. This is where Hamas, high officials live in luxury and in their villas while the Gazans suffer. And I want to draw a little bit of your attention and parallels, since you are a person who worked in Kosovo and worked in Ukraine. In Kosovo, in ULEX, in Ukraine, you were with OSCE when the initial war started there. Tell me, do you see how do you sense the Russian influence in fueling Hamas? You spoke about Qatar's help to Hamas. You spoke about Egypt's help and the tunnels. Do you see Russian influence? Of course. I have to say, yet I forgot to, just for your previous question, Egypt refused to open the Rafah crossing point for Palestinians. And now US is trying to persuade Egypt to open the only corridor for the poor Palestinian civilians to live. But yes, I have a big story to say about the Russian influence and all of this. And you need to just go and think about the Russian reaction to what happened last Saturday. Russian reaction was through Lavrov, who gave a statement saying, we would like to see, it wasn't really kind of expressing sympathy. It was more like, we'd like to see Palestinian state at the 1967 border. They were, Putin and the Russians were accusing America and the West of failing in the Middle East. This is very significant because it's a different reaction to Russia, who always had very close ties to Israel, who in 2008 kind of introduced visa-free regime with Israel, who in 2020 opened the Jewish Museum in Moscow. Just to say to you, according to the American media, and I read a lot of New York Times and Washington Post on this, Putin was talking 11 times with Netanyahu in 2020. Now, the reaction is absent. Why do you think that is? Why do you think Russia has decided to line up against Israel now? Why? So now the Russia is kind of behaving like we are neutral, teaching Israel a lesson, because Israel remained neutral in the Ukraine crisis.
refuse to give bombs or, munition to Ukraine, saying this may end up in Iranian side. So you have to remember that Israel has interest to have relations with Russia. First of all, it is Russia's presence in Syria. Israel needs them for that. Second of all, it's Russian Jews living in Russia. And the third of all, and we can speak about it later, is this close ties between Russia and Iran. But in these ties, Russia and Iran, Iran is sending drones to Ukraine. Iran is helping Russia's war in Ukraine. Isn't it in exchange that Russia also has to support Iran's war against Israel? Do you see that happening? And do you see the convenience for Russia that suddenly, with this Israeli new conflict, Israel-Palestine conflict, there is no attention on the war in Ukraine? Is that also an element of why it suits Russia to have another conflict somewhere else? Absolutely. First of all, Iran's influence in Israeli affairs, or in the latest affair, is significant. Iran is financing, aiding and supporting terrorist organizations, Hamas. And is Russia financing and supporting militarily Hamas, or is it only Iran? Well, we don't know. It will be revealed at the later stage. The media is saying that the two Hamas leaders actually went to see Putin in Moscow recently. This kind of Middle Eastern kind of war suits Russians very well, because it is drawing attention of the West to the Middle East. It is also, it is also drawing out the military and economic, possibly, aid to Ukraine. Ukrainians have spotted this, and they are very worried that they might lose some of the support or some of the economic help due to the West being fully invested here. You have a biggest warship in the world, Gerald Ford, parked just outside Lebanon by the US, just minding the Hezbollah. Because, Israel will not be attacked we're not attacked only from the south, from Hamas, but from the north also, through Lebanon by Hezbollah, pro-Iranian Hezbollah. So this scenario has all the elements of becoming something that can affect the whole world. It is a very dangerous situation. You and me have spoken before about the Russian influence in the Balkans. How do you see that now that you saw the rise of the Russians in Montenegro with a coup that is your home country? 450,000 Russians, I understand, have signed up for residence or for staying in Serbia. How do you see that with what you have just experienced in Tel Aviv in the last week? It is my opinion that Russia itself will be pleased to reign chaos around the world. Just see the Nagorno-Karabakh. They didn't even pretend to stop the expulsion of 100,000 Armenians from Nagorno-Karabakh. They didn't start to stop Azeris. And now we have a situation in the Balkans, and I don't really have enough information yet. I have to be careful about what I say, but there will be, just judging from what happened in Israel, further attempts of Russia to destabilize elsewhere in order to engage Western partners into kind of extinguishing the fire somewhere else. The more fires there are, the better for Russia, because right now we are in the beginning of the winter offensive in Ukraine.
They are right now attacking Avdiivka, the town in eastern Donbass, which is actually a site of the big coke plant. They are attacking the infrastructure of Ukrainians to disable them from using energy this winter. And you've been in Ukraine, how cold the winters are there. So the whole process now is they are feeling, oh, good for us. Here is America and the West engaged in the Middle East. Ukrainians are showing support, rallying behind Israel, and we are here left, to do what we want. And I don't know if you remember the time when we were both at the same time reading this book about Putin by Masha Gessen. There she actually says that Putin grew up in a communal flat where there was a communal kitchen in St. Petersburg. And one of the people living with Putin in this small apartment was an Orthodox Jewish family, and with whom he had very, very close relations. So now, can you imagine from that, close relations from the guy who was there together with the Western partners, who would be very, very busy at this time trying to stop what's happening in the Middle East. We have a guy who's not talking, aloof, and saying, good for me, here is the fire, I can continue my efforts in Ukraine. Dragana, thanks very much. I wish you a safe return or safe time where you are. My heart goes to all the Israelis and the Palestinian civilians who are going through hell right now, which I believe all of us in Kosovo know what it feels like, because we recently had a war. Hope you have a safe stay in continuation of your Tel Aviv time there. Shikues të nderuar, ishte kjo krejt çka kemi përgatit për ju sonte. E ndoqëm intervistën me Elbert Krasniqin, ministrin e Pushtetit Lokal, si dhe intervistën me hebrejen Dragana Nikoliq Solomon, e cila u lajmërua nga Tel Avivi dhe na tregoi çka po ndodh atje. Kaq për sonte, vazhdoni me na kthyer nesër në orat 8:10.